Partitë opozitare në Kosovë po mundohen të shfrytëzojnë maksimum muajt e pushimeve për të komunikuar me publikun rreth skandaleve apo aferave të qeverisë së vendit. Dy partitë më të mëdha opozitare kanë zgjedhur të flasin përpara mediave, ku dhe nuk kanë kursyer akuzat dhe kritikat ndaj ekzekutivit të Albin Kurtit. Po qartë se koordinimi në mes të Albin Kurtit dhe të kriminalit Radojçiç është koordinim shumë i thellë, është koordinim shumë i fortë, sesa përpjekjet idioteske të koalicionit Zdravo për ta minimizuar atë. Mësuam se takimet dhe komunikimet e mimoza kusari Lilës për llogarit Albin Kurtit, me kriminelin dhe të kërkuarin nga drejtësia jon, protagonistin e listës së zezë të SBA-ve dhe të mbretërisë së bashkuar, Milan Radojçiç, kishin qenë takime të rregullta, takime të një pas njëshme. Jo një herë, jo dy herë, jo pes herë, por me dhjetra herë. Partia Demokratike e Kosovës akuzoi qeverinë për emërim të zyrtarëve në qeverime direktiva të Milan Radojić, i kërkuar nga autoritetet kosovare, ndërsa kërkuan ndërhyrje në organeve të drejtësisë për këtë çështje. Kërkojmë nga organet e sigurisë që të sigurohen se përgjegjësit në krye të institucioneve publike, ata që janë emëruar nga Albin Kurti me bekimin e Radojićit, të mos jenë duke kryer ndonjë akt antikomtar, antishtetror për interesa kombëtare të Serbisë në Kosovë, të cilat interesa sot fatkeqësisht mbrohen e realizohen përmes Albin Kurtit, përmes Mimoza Kusari Lilës e përmes Milan Radojçiçit. Nga ana tjetër, Lidhja Demokratike e Kosovës ka folur për blerjen e rezervave shtetërore nga qeveria e vendit, gjë të cilën e konsiderojnë afer korruptive. Eksportimet dhe abuzimet eventuale me rezerva shtetërore, pikërisht me produktet esenciale, kërkojnë çështje hetimore serioze dhe përmbajtësore. Prandaj, me emër të grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, në mbledhjen e parë të sesionit vjeshtor të Parlamentit të Republikës, do kërkoj të formohet një komision hetimor për të hetuar kështëpërdorimet dhe abuzimet e mundshme me rezervat shtetërore. Ata kërkuan llogaridhënien e qeverisë për këtë çështje. Ministria duhet jap llogari për ato që ka ndonë. Çështja e rezervës shtetërore përfshi grurin dhe vajin, nuk është vetëm gruri dhe vaji, pas objekti i timit komisionit. Ka muaj që është bërë pyetje parlamentare ministrës në Kuvendin e Republikës dhe kur s'ka dhënë përgjigje. Dhe ministria nën pretekstin e sekretit shtetëror nuk ka dhënë përgjigje. Ndërsa tani komisioni i timor mund t'i marrë përgjigjet, mund bëj seancë të mbyllur, mund bëj takim të mbyllur, mund të thirrë institucione tjera që të garantojnë se këtë një shtetëror nëse është i nevojshëm. Të dy këto parti, por edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës në fund të sezonit pranveror të kuvendit, deklaruan se me nisjen e sezonit të ri në shtator, do të bëjnë të gjitha veprimet e nevojshme për të arëzuar qeverinë Kurti dhe për të çuar vendin në zgjedhje të tjera.